Një 39 vjeçar nga Patosi është vrarë në Brëmvon, në afërsitë të banesës së vjerit të tij në lagjen 29 marsi, sapo kishte lënë punën në një lokal të vogël aty pranë. Nikolin Rapaj është qelluar me armë zjarri, sapo i është afruar makinës së tij, ndërsa autorët kanë mundur të largohen nga vendngjarja, duke përfituar edhe nga errësira. Me të dëgjuar të shtënat në dim të tij kanë ardhur banorët e lagjes, por Rapaj ka vdekur rrugës për në spitalin e Fierit. Policia ka ngritur qëmbrën posto bloqe në disa akse, si dhe ka shoqëruar disa persona për ngjarjen, por ende nuk ka informacione për autorët e krimit si dhe shkaqet e tij. Viktima ishte i martuar me tre fëmijë dhe kishte një muaj që ishte kthyer nga emigracioni për të ngritur një biznes të vogël në Patos. 24 orë pas vrasjes së Aurel Zenges në lagjen Alidemi në kryeqytet, policia ka arrestuar 5 persona si autor të dyshuar të kësaj ngjarjeje. Arrestimet u kryen nga policia e Durrësit në bashkëpunim me forcat rinea. Sipas policisë, arrestuarit fshiheshin prej 24 orësh në një apartament në qytetin bregdetar të Durrësit, ku edhe janë arrestuar ditën e shtunë në mbrëmje. Më herët policia e Tiranës arrestoi dhe besnik Mansakun për moskallëzim krimi. Një aksident me pasoj vdekjen e një personi ka ndodhur në orët e vona të natës së kaluar në rrugën nacionale, pushimi shoferit Fjershegan, në afërsi të fshatit Rupaj të Krutjes. Një automjet tip Opel dhe një tjetër tip Renault janë shkëmbyer me njëri tjetrin, por gjatë këtij momenti, ata janë përplasur me njëri tjetrin duke përfunduar në anë të rrugës në kanal. Nga përplasja, drejtuesi i mitit Opel, Kastriot Gremi, humbi jetën, ndërsa dy persona të tjerë kanë mbetur të lënduar lehtë. Policia e rendit në bashkëpunim edhe me policinë tatimore bllokoi sot në Elbasan një sasi të konsiderueshme duhani që shitej në rrugët e qytetit. Tregtarët dhe prodhuesit e duhanit thonë se janë gjetur në befasi nga ky aksion për sekuestrimin e mallit të tyre, ndërsa më pas ata kanë kërkuar që t'u kthejë duhani. Mes shitësve të duhanit dhe policisë ka patur edhe konfrontim fizik, ndërsa policia ka shoqëruar 10 prej protestuesve. Këta të fundit thonë se policia ua ka marrë me forcë mallin e tyre, pa i paralajmëruar ditë më parë që të mos shesin në rrugë.